gjëra të tjera e bëj pa pikë problemi sepse për mua më e rëndësishme është demokracia, sepse vetëm demokracia më jep mua shansin të garoj ashtu siç duhet, të fitoj dhe ta ndryshoj këtë sistem. Okej, vetëm drejtësia garanton. Turi para se të pyes pse disa oligarkë kapen dhe disa jo. Kur drejtësia, kur drejtësia është e kapur, kur drejtësia është aty do të vitet kriminale. Kur drejtësia është e kapur, për drejtorëve të bashkisë, drejtorëve të ministres. Kur drejtësia është e kapur, mos u merr sot me Ilir Meta dhe Saliverisha, po merru me Edi Rama atë shkaka drejtësia. Edhe një herë, unë me atëherë. Po ti s'ke të shikosh se e kuptuam se çka ke parë ke 2 orë që po flet për Ilir Meta dhe Saliverisha, ato para drejtësia. Ne kemi 4 vjet që çoj dosje në SPAK. Ore sot më çmë duhet mua çka ke ti edhe unë. Ndërkohë që ju keni aq sa dosje kam unë në SPAK, ju keni dosje ku keni vjedhur bashkë me Edi Ramën. Kështu që po, lëse ia më zonj, çu bukam me ty un, po çu bukam me ty. Po për çka ke ardhur këtu? Mos më thuaj mua ju. Po çka ke ardhur sot? Për përfaqësuar këtë me Metaj. Edhe po patjetër, partin, partin Iris. Jo, sot kam ardhur. Pa, jesi individ, në rregull, kuto se ja për partin. Mendimet e mia mbi këtë çështje. Në rregull, pra, partia ku ti aderon. Okej. Partia ku ti aderon. Kur ta provosh hajde. Ka aq vite qeverisje me Edi Ramën, sa çka mund vite. Kauza dhe çështje kallëzime në SPAK kundër Edi Ramës. Tash ti, po mirë, kjo ka shumë një problem në vetë. Ka shumë mirë që ke dhënë. Kjo ka shumë problem. Kë goditën, ka shumë problem. Goditën për një arsh dhe peshka e ngritë dhe me vepra. Dhe ka vepra, po ti nuk e ndonjë çështjen. Kam shkuar ti sekretari për gjithë u bë deputeti i PC-s. Ka parë ndonjëherë të ngrej ka zënë të thuash vjeve që denoncova. Ja ke bërë Edi Rama e bërë kryetari deputet të asaj. Pastaj kanë kalzuar. Se si duhet ti më emra këto? Ministri. Apo e çon pas pastaj kanë kalzuar Edi Rama. Edhe unë e ndoshi me bashkë me oligarkët që kanë dhënë gjithë drejtëtin. Po si oligarkët duke shkelur ligjin. E kuptoj. Pra unë kam çuar sistematikisht. Dakor, pra ti ke besim të shkaku se që tha zonja Metaj. Çuar disa rasta. Tha rreziku, rreziku imediat. Urgjent është Edi Rama. Për këtë arsye, unë kam çuar në SPAK kallëzime për Edi Rama. Dakor, e kuptova. Sepse dua të ndërpres hemoragjin, pra dua të ndërpres vjedhjen. Por nga ana tjetër, ti do të shohësh përpara drejtësisë data që po pa dyshim do të dikur se sepse po detyrohem sot mbas 34 vjetësh që të zgjedh të rri këtu apo të ikë jashtë, pse? Sepse ky vend nuk i mungon asgjë. Dhe është këtu, pra është në këtë farpike, sepse për 34 vjet ta kam vjedhë dhe s'ka i gjem këmbë. E kuptoj. A se ka mendu kur që do ja dollo veri. Do të presneshëm për diçka, Shabani, një sekondë. Dhe jo vetëm për diçka para. Çiko, se ka diçka tjetër. Këta i kanë gjithë mundësi për të mbrojtur. Këta kanë avokatët më të mirë në botë. Me leg nga të gjitha anët. Këta kanë media, këta kanë këta që ju vinë për studi që i mbrojnë dhe i bëjnë avokati, këta kanë avokata, këta kanë konsulent, këta kanë gjithë mundësi për të mbrojtur. Po që është çuri i profesorit. Para si më që ta rrokaz e kontë, të cilët arës po u shikosh se sa paguam Berisha faturë për avokatët në Britani ti çuditesh. Thelbi është që praktikisht ata i kanë të gjitha mundësitë për të mbrojtur. Dhe do përballen me drejtësinë e tij, kupton? Zoti Nesh. Thelbi është, unë e shikoj politikisht, dhe politikisht unë mendoj që ky është një moment i rëndësishëm. Në qoftë se ne e mohojmë këtë, nuk shohim se çfarë po ndodh. Një dhe i bien fatit me kokë dy. Është mbyllë ajo derë. Pra këtu vendi po shkon përpara. Radha tjetër i është i Edi Ramës. Okej. Okay. Nëse ne godasim spakun sot, nuk e fuqizojmë për të vazhduar okay. Të trembet që të godasim më lart. Ky është temi. Jo, po shikoj se nuk mund të pranojmë ne me këtu, jo më fal. Dakor. Si mund të pranojmë? Pranojmë ne realitetin që ky shtet është kapur ky pushtet nga mafia? Do flasim ne një për këtë gjë? Do të flasim ne që sistemi ka rrëshkitur nga demokracia, se këtu ne po flasim për individ. Tu bie dakord Shabani, po thotë mos ta luftojmë spakun, por ta inkurajojmë që të shkojë edhe kaq lart. Po kush mund të ajër një institucion ku shteti është i kapur? Mund të mund të kesh një luftosh. Ambasador si do luftosh? Mirë, bim dakord të dy për problemin. Jo për çfarë është zgjidhja juaj? Se un them që zgjidhja jonë është fuqizojm spakun. Ne jemi nga pushteti. Si spakun. Duke luftuar prishën kontratën spakun. Duke luftuar spakun. Spaku u treguar që zgjidhja po ju thonë që drejtësi e korruptuar. Zgjedhjet juve ja dhat në tavolinë atë, i dhat sistemi zgjedhor, ju votuat. Ju se si ja dham ne. Un po ju bashkë. E ke shumë gabim. E ke absolutisht gabim. Votuat do bën ata që shkum votuan atje. Shqipëtë mirë se është e PD-s, nuk ka lidhje fare me ne. Tash. Jo, fare, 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 nuk ka lidhje. Ma, përfaqëson që në 99
na e kam gabimun të. Jo, e ke gabim, e ke gabim. E ke komplet gabim. Listën tuaj ishte pa tërë që thënë më shumë. Tani Thelbi është. Po se kam fare gabim, Thelbi është. Shaban, përfundoj të lutem që bëj, se dua të bëj nga një pyetje se s'po i bëj. Atëherë po them, erdhi dhe iku ke njëta parti ku ishte. Po pa krenci ka kjo. Thelbi është këtu. E përqafuat ju atë, ju pëlqeu. Erdhi dhe iku dhe aq kontribuca dha, aq kontribuca dha, hapi listat të cilat ju i mbyllët. Po pra, juve ju se kontribuca dha, i hapi listat ju i mbyllët prapë. Tash i Thelbi është. Unë mendoj që ju pëlqen ne ky vend ka perspektivë, pra ka shpresë nëse ne kemi një drejtësi më të fuqishme. Po shpresa është arrestoj të arrestojë gjithë opozita që të është, që të bëjë atë që dalemi në pjesën e fundit. Po pra, arrestojë gjithë opozita që të unë nuk kam mbaruar një fjalë nga fillimi. Po ke mbaruar 200. Ke folur Shaban. Asnjë shikoj. Asnjë fjalë. Ke folur shumë. Të kem folur. Ka folur më pas. Ka folur fillim po ka vetë alarm. Pa pas dublus. Pa dublus. Pa pas dublus. Ka dubluar pas nuk ke folur dhe shumë. Po sot gjë njëri, nëse ne flasim gjithë, do kuptoj dukem si të çmendur. Thelbi është këtu. Çështja është thënë ndonjë gjë që se gjuan deri tani. Thelbi, përmbledhet të lutem që të bëj nga një pyetje, se kam dhe një reklam tjetër që duhet ta ajë. Thelbi është, ky vend po përjeton fundin e një cikli. Siç e përjetoi në 1990-ën, kishte nga ata që morën busin e Enver Hoxhës kur rrezuan njerëz. Morën busin e Enver Hoxhës. Krahun gjakse kanë akoma se një pjesë janë kanë janë bërë demokrata. Shi, e morën kratë, e bërë qumë për ta vendos busin nga Beksat për ta vënë edhe se na rrozum busin. Na hodhën në Enverogjën to. Zoti Shabani, busët të dëgjuar në fjalën e bien busët. E zoti Trama që duan e marrin busët nga aty ta një cikël të Shqipëria në mes të Shqipëria do ta modelojnë për 40 vjet të ardhshëm. I ka ardhur këtë kemi dëgjuar të nëse shohim të vërtetë kryeministri dhe po e bën drejtësia fundin e këtij cikli Shabani. Do sojmë të reformojmë. Do ecim përpara. Nëse nuk e shohim përfundojnë të lutem do vazhdojnë do shkojnë dalin nga dalë drejt Greminës, por ky vend padyshim që do ketë njerëz që dalin për Zot. Më shumë Shabanin, ky vend do ketë njerëz që dalin për Zot. Nëse këta nuk e kuptojnë që duhet të reformohen, do ketë të tjerë që do e bëjnë rolin e tyre. Po Shaban, për të ndalemi në pjesën e tretë. Që ky është një mund, ky moment është moment shumë i rëndësishëm për të reformuar e gjithë opozita. Nuk duan ta marrin të mesazh zgjidhja e tyre, unë nuk i hy fare në partinë e tyre. Ktu do ndalemi. Jo, mirë, do ndalemi këtu se. Por ish kryeministri. Ne jemi në një realitet jo fort normal, ku të dy liderët e opozitës janë të arrestuar nga gjyqi. Pastaj kryetari i partisë që zgjidhja e tyre. Nëse më pyesin mua, ky është një moment i jashtëzakonshëm që duhet reformohet opozita. Kështu thas, kështu ka qenë Edi Rama. Kjo është një pyetje që i vjen të gjithë. Edi Rama na jep edhe zoti Shabani. Edi Rama ne mirë, mirë. Atëherë ne shoh pas reklamave me ty do ta nis. Se më qenë se do ndalem tek fati politik edhe i Partisë Lirisë, po dhe i opozitës, meqense realiteti ku jemi është pak jo fort normal, le të themi, ku të dy liderët janë në arrest, njëri në arrest shtëpi, tjetri në burg. Si do shkoj, më tutje, po curri, para se të shkojnë në reklama, më the oligarkët. I bëra një pyetje Shabanit me idenë që do ma shpjegonte. Po ta shpjegojmë pas. Sepse nuk